Ha, doktor Afrimi, e bleve? Konkurenca është e fort, konkurenca është e pa diskutueshme. Në qoftë se doni makina me qera, ke Nuzi Rental, sa po zbret nga avioni, ke rotonda, apo e doktor? Po, ke rotonda, sa hin për autostradë. Keni makina luksoze, keni makina 30.000 lek, 30 euro, 25 euro, 40 Sipas euro. dëshirës, a? Si të dori, si pas dëshirës. Tashti, do t'ju lej numrin aty, është katunare jonë, robi jonë, Nuzi Rental, këtu e keni me dokumenta, e merrni makinën, si që e merrni, ashtu e dorëzoni, pa probleme. Ke Nuzi Rental në Rinas, ke aeroporti, 24 orë shërbim. 24 orë. Ti tregoj tabelën? Doktor Gjoni. Hajde, doktor Afrimi. Qa lloj makinës tregoj pak, Po tregoj. gjitha llojet i ke, do makina të mira, do makina të thjeshta, i ke gjitha. Qysh i doni çuna këtu e keni, direkt sa zbret nga avioni. Nuzi Rental, Nuzi eh? Rental tek aeroporti. Ja t'ju tregoj pak këtu. Po, tregoj pak edhe. Ja ka rotonda, sa dili nga aeroporti, ke rotonda këtu në rruga për të hi në autostradë. Se dile pagesë dhe këtu e kemi direkt në rotond Nuzi Rental. Direkt te rotonda.